إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه من خلقه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد vetëm Allahun e adhurojmë, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta çdo herë dhe pa ndërprerje më të dashurit të Zotit ja dërgojmë. Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjësi. Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famadh urdhëron e thot: O ju besimtar, tregoni dhe dëshmoni frikë respekt meritor ndaj Zotit tuaj, dhe mos flisni vetëm se atë e cila është e drejtë, e qelluar dhe e vërtetë. E nëse ju e bëni një gjë të tillë, Allahu do a përmirësoj juve veprat tuaja, do a fal juve mëkatet tuaja. Kush e pason Allahun dhe të dërguarin e tij, do të përfundojë si triumfues madhështor. Besimtarët të nderuar, sot me lejen e të Madhit Zot do të jetojmë për disa çaste në hijen e një prej ajeteve të surës Az-Zumar. Konkretisht bëhet fjalë për ajetin me numër 23 të kësaj sure e madhështore, e cila na mëson 5 realitete për të cilat ne kemi nevojë jo vetëm që t'i dimë, por edhe t'i përjetojmë. Allahu në këtë ajet thot kësaj: Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan mathani. Allahu e ka zbritur fjalën më të bukur, fjalën më të përsosur, e cila është e përputhur në vetvete. Para së gjithash, kjo fjalë është shënuar në librin e Allahut Madhërisëm dhe është zbritur si libër për gjithë njerëzimin, e që është Kur'ani. Mutashabihan, i përputhur në vetvete, mathaniya, i përsëritur në parim dhe në mesazh. Taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, me leximin apo me dëgjimin e të cilit rënqethen lëkurat e atyre që e kanë frikë Allahun e Madhërisëm. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Pastaj këtyre besimtarëve të sinqert u zbuten, u njomen lëkurat dhe zemrat e tyre me përmendjen e Allahut të Madhërisëm. Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Ky është udhëzimi i Allahut me të cilin udhëzon atë që do prej robërve të tij. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. E atë që Allahu nuk dëshiron ta udhëzoj, atë s'ka kush që mund ta udhëzoj. Ky ajet para së gjithash na tregon për madhështinë e librit të Allahut, për Kur'anin e Madhërisëm, i cili ka zbritur për t'i ushqyer zemrat tona, për t'i njohur gjuhët tona dhe trupat tanë, me përmendjen e Allahut të Madhërisëm. Prandaj fillimisht e ka quajtur si fjala më e përsosur, fjala më e bukur. Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaba. Allahu e ka zbritur fjalën më të bukur në libër, në Kur'an. Nuk ka fjalë më të përsosur se sa fjala e Allahut Madhërisëm. Nuk ka fjalë që lë gjurmë në zemrat e atyre që e lexojnë apo e dëgjojnë atë më shumë se sa libri i Allahut. Nuk ka fjalë që i ngroh zemrat, i qetëson shpirtrat, i zgjidh problemet, i parandalon rreziqet më të mirë se sa fjala e Allahut të plotfuqishëm. Nëse në jetën e kësaj bote
Disa fjalë mirë bëhen shkak i tejkalimit të problemeve tona, i zgjidhjes së tyre, i ngrohjes së shpirtrave tanë, i shndrimit të një qasti pikëllues në atë gëzues, si është fjala me Allahun e Madhërisëm, me librin e Tij, me fjalën e Tij. Prandaj besimtarët sa më shumë që lidhen me librin e Allahut, aq më tepër gjejnë ngrohtësi, aq më tepër gjejnë zgjidhje për problemet e tyre dhe qetësohen shpirtërisht. Mutashabihan, ky libër është i përputhur në vetvete. Ka një përputhmëri madhështore jo vetëm mes fjalëve dhe mes fjalive, por edhe mes kaptinave në tërësi. I gjithë Kurani është i ndërlidhur në vetvete. Ka një harmoni të mrekullueshme, ku çdo kaptin është e ndërlidhur me tjetrën. Çdo fjali apo çdo ajet ndërlidhet me ajetin tjetër. Madje edhe çdo fjalë, çdo shkronjë e këtij Kurani ndërlidhet me vetveten. Asgjë nuk është kot, asgjë nuk është e tepërt, asgjë nuk është pa sens, pa kuptim. Methani, Allah e ka quajtur i përsëritur në vetveten. Çfarë kuptimi? Është libër që i përsërit shpesh parimet e Zotit Madhërisëm që i ka përcaktuar për neve, por që nuk e përdor kur të njëjtën metodë, kur të njëjtën qasje. I përsërit parimet, nga se njeriu ka nevojë që t'i përkujtohen parimet, përmes se cilave ndërton jetën, përmes se cilave pastaj edhe formohet, edukohet e kështu me radhë. Por që përzgjedh një qasje jashtëzakonisht të ndryshme, duke sjellur shembuj të ndryshëm të përkujtimit të atyre parimeve. Taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. Nuk ka mundësi që një besimtar apo një besimtare e sinqert, që e lexon apo e dëgjon Kur'anin, që të mos ndikohet prej tij, që të mos i rënqethet trupi, lëkura, kur i dëgjon mesazhet e Allahut në Kur'an. Kur Allahu flet për këtë botë, për botën tjetër, për xhenetin, për xhehenemin, kur Allahu flet për takimin me të, kur Allahu flet për bukuritë e xhenetit që i ka përgatitur për besimtarët e tij, kur Allahu flet për atë se si do t'i shpërblej robërit e tij të sinqert, por do t'i ndëshkoj robërit e tij gënjeshtar. Gjitha këto lën gjurmë të drejt për drejt në zemrat tona nga momenti që e dëgjojmë apo e lexojmë një për ajeteve të Allahut Madhërisëm, por me sinqeritet. Prandaj ka thënë yakhshawna rabbahum, ata besimtarë që kanë frikë respekt ndaj Zotit të tyre. Termi el-khashje në gjuhën arabe dallon nga termi el-khauf. El-khashje do të thotë frikë ndërtuar mbi respekt, mbi dashuri. Ndërkaq el-khauf është krejtësisht tjetër. Është një frikë që përjetohet ndaj gjërave agresore, ndaj gjërave që ne kemi frikë prej tyre. Por në raport me Allahun frika është krejtësisht ndryshe. Është një frikë e cila në momentin e parë neve na trazon, na dridh, na krijon një emocion të veçantë, por pastaj shndrohet në dashuri të paparë. Është e vetmja frikë që na afron drejt madhërisë së Allahut, që na këndell, që na i pastron zemrat, që na e rrit ndërgjegjësimin, pra na mundson përjetimin e emocionit më të thellë dhe të ndërgjegjësimit më të lartë. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Pastaj ajo frikë që përjetohet në momentin që ne e kujtojmë daljen para madhërisë së Allahut, dëshkimin që do ta përjetojnë besimtarët jo të drejtë apo jo besimtarët, neve na shndrohet në dashuri për të, sepse e dim që ai ka garantuar falje, mëshirë, shpërblim për ata të cilët e përjetojnë librin e Allahut, kënaqen me fjalën e tij. Prandaj thot thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Ato lëkura që u rënqethen kur i dëgjuan për sparje ajetit e Allahut, pastaj njomen ato, qetësohen, gëzohen. E rrjedhimisht me to edhe zemrat e tyre. Nuk ka efekt më të drejt për drejt. Nuk ka ndikim më të menjëhershëm se sa ndikimi i Kuranit në jetët tona, në zemrat tona. Madje ky Kuran ka ardhur që të zbres para së gjithash në zemrat tona.
Prandaj Allahu i madhrishëm pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam në një ajet tjetër çfarë i thot? Që ne ta kemi zbritur ty këtë shpallje ku ala qalbik, në zemrën tënde o Muhammed, li takuna min al mundhirin, që të jesh prej lajmtarëve, qortues, vetëdijsues. Por me çfarë qetësohen zemrat e besimtarëve? Me përmendjen e Allahut. Prandaj ka thonë, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Lëkurat e tyre qetësohen, zemrat e tyre zbuten me përmendjen e Allahut të Madhërisëm. Nga se këto zemra realisht janë krijuar për ta përmendur Zotin, për ta adhuruar atë. Nuk ka mundësi që zemra jonë ta gjejë qetësinë reale vetëm se përmes njohjes së krijuesit saj, vetëm se përmes adhurimit të krijuesit saj, vetëm se përmes përmbushjes së përgjegjësive karshi Zotit Madhërisëm. Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Allahu thot, ky është udhëzimi me të cilin Allahu e udhëzon atë që do. Çfarë kuptimi ka kjo? Atë që do prej robërve të tij që e kërkojnë udhëzimin. Ata që e kërkojnë udhëzimin sinqerisht, Allahu nuk i pengon nga udhëzimi. Përkundrazi, u lehtëson atë. Ndërka që ata që nuk e duan udhëzimin, Allahu çfarë thot? Nuk ka kush që mund ta udhëzojë atë që Zoti e lë në devim, e kë e lë Zoti në devim, atë që nuk dëshiron të udhëzohet, atë që është mishruar me devimin, atë që e ka gjetur prehjen e tij në rrugë të mbrapshta, në harame, në ligësi, në përbuzje, në mosmirënjohje ndaj Zotit Madhërisëm. Prandaj besimtarët të nderuar, lidhini zemrat me Kur'an, qetësojini ato me fjalën e Allahut Madhërisëm, zgjidhni problemet tuaja me fjalën e Zotit Plotfuqishëm. Gjithashtu edhe me pasimin e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, i cili realisht është shëmbëltyr praktike e fjalëve teorike të Allahut të Plotfuqishëm. Çdo gjë që thot Kur'ani teorikisht e ka praktikuar dhe e ka aplikuar praktikisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur e pyetën Aishën radhiyallahu anha se cili ishte morali Muhamedit alayhi salatu wassalam, edukata e tij, ajo tha kana khuluquhu al-Quran, morali dhe edukata e tij ishte vetë Kur'ani. Nuk ishte mundësi që të kishte ndonjë mesazh kuranor vetëm se ai e kishte praktikuar në jetën e tij. Pra ishte një Kur'an që lëvizte. Dhënë Zotit që ne jemi pej pasuesve të tij, pej pasuesve të denjtë, sinqert, për atyre që zemrat i qetësojnë me librin e Allahut dhe problemet i zgjidhin me Kur'an dhe me Sunnet. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.